Lidhja demokratike e Kosovës e ka mirë pritur veprime avokatit të popullit për dërgimin e ligjit për pagat në sektorin publik në gjukatën kushtetuese. Ka kjo parti presin që kushtetuese atë arrezoj këtë ligj i cili hyri në fuqin e shkurë të këti vite. Avokati i popullit kështë pranua 104 ankesa nga subjekte të ndryshme të sektorit publik në lidhje me këtë ligj, prandaj e dërgojit të prantën në kushtetuese, me kërkes për vlerëse me përpudhshmërisë të ti me kushtetutën. Antari i kryesis e lidhjes demokratike të Kosovës, Gjafer Tahiri, tha se qeveria e Kosovës ju vetëm që dështoj të rris pagat në sektorin publik, por bëri padrisit të madhe për mes ligjit të pagave të këpuntorit e këti sektori. Kjo qeveri jo vetëm që dështoj të rrisë pagat në sektorin publik, ashtu si që ishte kërkes e puntorën në sektorin publik, por edhe bëri pa drejtësit më dha me ligjën e pagave duke kryuar një disharmoni dhe duke shkelur të drejtat e puntorën në sektorin publik. Ne besojmë që gjukata kushtetu se do të japë drejtësi, do të rëzëj këtë legjë dhe do të ruaj të drejtat e punëtorëve në sektorin publik në atë mënyrë që uh, paga atyre tjetë e diniteqme për punën që atë e bëjnë dhe po ashtu të mos këtë ka të shumë diskriminime në, uh, dhe dalime në sektorin publik ashtu si që ka propozuar kjo qeveri, uh, prandaj ne presim që gjukata kushtetuese ta këtë i mbrapa edhe këtë legjë duke vërtetuar edhe njëherë që kjo qeveri vazhdojnë të jetë një shkelse serike e përsëritëse recidiviste e kushtetutës. Si pas të hirit, institucioni avokatit të popullit ka gjetur mjaftushëm elemente që dregojnë se si ligjë për paga ka shkelju liri dhe të drejtat e një rjutë. Avokati popullit ka gjetur mjaftushëm, mjaftushëm elemente që ka shkelit lirive dhe drejtave të njerjut që kjo leq të përfundojnë gjukatën kushtetuose. Pra ndaj, është kjo avokati popullit që është emruar nga kjo qeveri, jo e emruan nga një qeveri tjetër, dhe edhe një herë, për po thëmë prapë, gjukata kushtetu do të konfirmoj se qeveria Kosovës është për fat të keqë recidiviste kur është fjala të shkelja e kushtetutës. Më pes shkur 2023, pas një procesi cili si pas avokatit të popullit nuk ka qenë një proces transparent, i përgjeshëm dhe as demokratik, ligje për paga ka hyrë në fuqi. Republika <tutim> Kosovës